Maratonisti Hamen Çilafi vazhdon të tregoj për kushtimin e tij të jashtëzakonshëm ndaj sportit të vrapimit, duke përfaqësuar me krenari vendin në gara të ndryshme ndërkombëtare. I njohur për qëndrueshmërinë dhe disiplinën e tij, Hamimi ka marrë pjesë në një sër maratonësh të njohura, duke arritur rezultate të shkëlqyera dhe duke frymëzuar shumë të rinj. Hamim Çilafi filloi karrierën e tij si maratonist disa vite më parë dhe që atëherë ka ndjekur me pasion dhe përkushtim stërvitjet e tij për të arritur suksese të shumta. Fillimi im ishte diku në vitin 2010 dhe nga një garë e shkurtër e vogël që themi 5 kilometrash, garë me karakter rekreativ. Pastaj filluam vitin ardhshëm në 2011, po ashtu në 5 kilometra më pastaj kemi vajtur në 21 kilometra në gjithë maraton. Dhe po të themi nga fillimi tash do të jetë viti 14 që do të participoj edhe në Vizer maratonën e Shkupit që është me karakter ndërkombëtar. Dhe si ka qenë ky vit për ju dhe në sa maratona morët pjesë? Shikoni, kohës së fundit të themi nga gara në garë, nga maratona në maraton, sidomos një tregus i mirë do të themë është vetë maratona e Shkupit, Vizer maratona e Shkupit. Do me thonë që nga kohë që kam filluar nga 2010, që të seka më parë, do me thonë kemi ishtim të garuzve dhe kjo është një impakt, një tregus i mirë që në një forme përparojmë. Mirë po, mendoj se kemi nevojë, sidomos pjesa jonë shqiptare, por duke pas parasysh se jemi pak më mbrapa në këtë drejtim, do me thonë duhet të punojmë më tepër dhe të rritet numri kryesisht tek pjesa jonë, pasi që nuk është edhe aq i vështirë sa që mendojmë se vrapja është shumë i vështirë, është shumë rigoros e kështu me radhë, jo. Unë e kam sigur edhe tek libri që gjithçka fillon nga një hap i vetëm. Kështu që nëse del në natyrë apo diku tjetër në sallë apo në një stadion, të themi në një vend në një teren të ndryshëm, kur secili që preferon të dal, domethënë të marr një palë atlet të them apo një palë shortse dhe të fillon me ecje, me vrapa çikrizëm pavarësisht se me çfarë sporti, domethënë ai e ka thirr akullin apo barierën. Dhe gjithçka pjesa tjetër është shumë më lehtë. Hamim Çilafi nuk është vetëm një maratonist i suksesshëm, por edhe një mentor dhe frymëzim për të shumë të ri të ndjekin gjurmët e tij. Ai gjithmonë thekson rëndësinë e përkushtimit, disiplinës dhe punës së palodhur për të arritur qëllimet në çdo fushë të jetës. Përmes angazhimit të tij në gara dhe aktivitete të ndryshme sportive, Hamimi kontribon në promovimin e një jetese të shëndetshme dhe të ekuilibruar. Në njeriu do të ketë besim tek vetja fillimisht dhe jo çdo gjë që duket e vështirë është më ashtu e vështirë. Pasi që njeriu duke u motivuar për diçka dhe në këtë formë dhe në të njëjtën kohë e merr guximin. Guximi është për triumfusit. Guximi është për njerëzit që kanë pasion dhe guximi gjithashtu është për kampionin, por sidomos guximi është edhe për gjithë njerëzit e suksesshëm. Pavarësisht se njerëzit ku punojnë në sferat e tjera të themi të jetës, dhe në sport njeriu duhet të ketë guxim. Nuk është se bën diçka kush e di se nuk e di, por duhet të marr guximin dhe të fillon nga diku që më pas ta kupton, ti kupton beneficionet apo dobit e vrapit apo ciklizmit apo në sportit në përgjithësi. Hamim Çilafi tregon edhe për benefitet shëndetësore që i sjell ky sport. Vrapi në përgjithësi ka shumë beneficione. Do t'i kisha cekur të ca, në që se lejoni. Dhe me thonë, përmirëson frymëmarrjen, rrit imunitetin, zbrit peshën, pastaj, dhe me thonë, i te kalon ca smundit të zemrës. Në fakt, parandalon, vrapi parandalon edhe ca smundit të zemrës, dhe me thonë, shkrin dhjamin e kështu me radhë. Dhe me thonë, ne, kur bëjmë vrapë, kemi shumë beneficione, do me thonë shumë, kemi edhe dobi të mushkërive, do me thonë kapaciteti i mushkërive rritet dhe njeriu me frim më lehtë, me oksigen dhe më tepër dhe do me thonë është më i shëndetshëm. Pastaj kemi atë pjesën tjetër që është e padiskutueshme, neuronët, shkenca ka zbuluar se neuronët punojnë më tepër, do me thonë e përmirëson edhe
çështjen e trurit, që gjithçka niset nga truri dhe pastaj normal njeriu i kupton përmes sportit e kupton edhe jetën më ndryshe dhe normal që e ka më lehtë të kalon shumë sfida apo bariera gjatë jetës me të cilat mund të ndeshë. Cilat janë vështirësitë që ballafaqohen maratonistët në vendin tonë? Tek ne zakonisht i kemi atë vështirësi. Hasemi udhëtimin ndonjëherë e bën të veten, zakonisht kur shkojmë nëpër gara jashtë shtetit, kur jemi përmes klubit, domethënë është shumë më lehtë. Më thonë, jemi të organizuar, jemi të mbuluar nga klubi, mirë po ka raste kur shpesh herë unë marë vetë iniciativën dhe i bëjt sa gara vetë. Më thonë, jashtë përfaqësimit klubit, në fakt, ne e përfaqësim klubin, por më thonë, me vetë finansime kështu me radhë, që do të thotë se është më vështirë, kur unë jam i pa punë dhe jo, nuk do të thotë se nuk punoj fare, por nuk jam në marrëdhënie të rregullt të punës, kështu që normal, hasën vështirësit, si gjatë udhëtimit, shpenzimeve tjera që dalin për pjesëmarrjen në gare, kështu me radhë. Mirë po, kur ke një vullnet të fort, te kalon, disi, ja ishte kjo e fundit që ceka dhe partë, të Ballkaniada për veteranë, dhe atje kërkuam nga klubi, nuk ishte mjete, kuptojnë, zakonisht, na kanë ndihmuar, por me një formë tjetër më ndihmoi ish trajnerim që do i mbuloj shpenzimet, më pas do t'i kthejmë, do të thotë se pengesat janë pothuajse gjithmonë pasi që sporti në Republikën e Maqedonisë, sidomos atletika, në përgjithësi është i anashkaluar. Bëm një kërkesë tek Federata Atletikës, nuk na ndihmuan as pak, kështu që pjesa tjetër nga ana e popullit të themi edhe më të anashkaluar, mos themi të gati se të haruar, por sidoqoftë vullneti e bën që me gjitha të sfida t'ja dalim gjerë në fund të së paku të marim pjesë në ca maratona, në ca gara, duke lënë shumë të tjera, pasi që brenda vitit ne kemi rreth 50 gara, unë garoj 15 rrahe 20. Me keqë arë dhe them, por realiteti është i këtil. Është shumë rëndësishme pregaditja fizike, por sa luan rol edhe pregaditja psikologjike për këto maratone kaq të gjata. Lodhja të themi dhe para pregaditja normal e kërkon të veten, e bën të veten, dhe por duke pasur parasysh se kur ke vullnet i bën të gjitha. Normal ka dhe lodhje fizike, duke marrë parasysh se normal për garat që kemi që synojmë në fakt ndonjë rezultat apo ndonjë thirrje të rekordit kërkon më tepër punë. Ndërsa kur shkon në mënyrë të themi vetëm ashtu relax sa për të marrë pjesë për pjesëmarrje, atëherë është shumë më lehtë. Por këto që kërkojnë që pretendojmë të bëjmë rezultate më të mira, sigurisht që janë sa dhe të lodhshme. Pse? Pasi që vrapi është si të themi, ka formën e vetë, ka mënyrën e vetë, stërvitja gjithashtu, dhe normal, kur duhet përgatitur për rezultate më të mira, normal, stërvitja duhet të jetë më e fortë, më e shpejtë, më intenzive, dhe kështu me radhë. Mirë po, duke pasur një psikologji racionale, jo rastësisht kam shkruar edhe një libër psikologjik në formë të autobiografisë, që gjithë se cilin të ndihmon duke nisur nga sportistët, po pse jo dhe njerëzit e lëmive të ndryshme, do me thonë aspekti psikologjik i një maratonisti është i theksuar. Pse e them këte, e them me plot të drejtën e fjales, pasi që maratona dhe gjithë maratona, sidomos këto dy disiplinat më të gjata që kemi, kërkojnë një përgatitje më të për sa psikologjike, se sa të themi fizike, se vetë distanca 21 km që është distanca e gjithë maratonës, dhe maratona normal i ka të pengesat e veta, i ka ngërqet e veta, dhe normal ndonjëherë edhe tek maratona kemi ndonjëherë edhe krizë psikologjike, mos them mentale. Mirë po, duke bërë stërvitje dhe duke bërë një përvojë gjatë vrapit, që e ceka dhe në fillim, 14 vite, nuk jam pak tani barierat të i kalohen dhe më letë. Si është përgatitja për ty kur merr pjesë në një maraton mjaft të gjatë? Shikoni, zakonisht rutina për para maratonës ndryshon disi nga jo e zakonshmja. Paksa kemi më tepër kujdes dhe me ushqimin, me pjetjen, me gjumin të themi,
me pushimin, me punët, gjithçka do të thonë në një farë mënyre puna duhet reduktohet, që të themi stërvitjet nga fundi duhet ndalohen, të themi 2 deri 3 ditët e fundit nuk bëjmë stërvitje, eventualisht ndonjë stërvitje veç të themi relax, më të qetë ashtu. Dhe normal, ushqimi duhet patur kujdes, e sidomos në mbrëmjen e garës apo maratonës, pasi që gjatë garave, sidomos në gjithë maraton dhe në maraton, harxojmë shumë kalori, kështu që patjetër duhet të furnizohemi me energji të mjaftueshme që të kemi për ditën e nesërme, gjithsesi për maraton. Dhe tani për çfarë po përgatiteni, të themi maratona e ardhshme, kur do të ketë, kur do të realizohet? Tani do të jetë për maratonën e Shkupit, në fakt do të garoj në gjithë maratonën e Shkupit në 21 km. Kjo është më së shpejti që do realizohet ditën e diel. Kjo do realizohet në qendër të Shkupit. Faleminderit. Hamim Çilafi është një shembull frymëzimi dhe përkushtimi në sportin e maratonës. Arritjet e tij janë dëshmi e fuqisë, së qëndrueshmërisë dhe disiplinës, duke frymëzuar të tjerët që të ndjekin ëndrat e tyre pavarësisht nga sfidat. Ne i urojmë suksese të mëdhtëshme Hamimit në karrierën e tij dhe shpresojmë që ai do të vazhdojë të na bëjë krenar në skenën ndërkombëtare të maratonës.